Ju përshëndes të gjithëve nga Zona Zero në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi bashkë një transmetim të drejtë për drejtë deri rreth orës 20. Gjatë ditës së sotme, ndër të tjera, ne do të kemi në fokus zhvillimet brenda opozitës, Partia Demokratike Zyrtare dhe Rithemelimi kanë zhvilluar mbledhje në të njëjtën kohë. Ndahen edhe deputetët mes dy grupeve respektive. Rikthehet Basha, bëhet me dije se gjatë ditës së sotme do të ketë një takim me të rinjtë demokratë. Reforma e re e pagave, sipas ekspertëve, ka rritur më tej pabarazinë për këtë vit buxhetor. Punonjësit dhe shërbimet themelore në vend, mësuesit, mjekët dhe infermierët, si dhe trupa policore në terren, morën vetëm 7% rritje të pagës. Këto dhe të tjera do të mund të ndiqni gjatë ditës së sotme në Zona Zero. Do të flasim në nisje për një nga çështjet më të diskutuara, çështja e inceneratorit të Elbasanit. Pas një jave, mbrojtja do të paraqesë konkluzionet përfundimtare, ndërkohë që para pak ditësh, javën e shkuar, prokuroria e posaçme kërkoi 57 vite burg gjithsej për të pandehurit e kësaj dosje. Me mua në studio është avokati Klodian Skënderaj për të ndalur gjërsisht. Kënaqësi të kemi gjithmonë në studio, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Në një vlerësim të përgjithshëm, sigurisht ju keni qenë afër edhe e keni ndjekur këtë çështje, duke qenë edhe avokat mbrojtës i të pandehurve në çështjen e inceneratorit të Elbasanit. Si do ta vlerësonit kërkesën e prokurorisë së posaçme SPAK dhe masën e dënimit të kërkuar posaçërisht prej saj? Ne jemi në fazën ku seancën e shkuar, po themi prokurori posaçme erdhi me konkluzione përfundimtare. Siç dihet gjerësisht, është momenti ku prokuroria kërkon masat e dënimit për secilit, për çdo të pandehur në atë çështje. Mund të them që nga me sa kemi lexuar dhe me sa po studiojmë, po them, po përgatitim konkluzionet tona në atë çështje, masat e dënimit janë të larta, masat cilat kërkohet dënimi i të pandehur nga ana e prokurisë posaçme. Megjithatë, në thelb pretenca apo konkluzionet e prokurorit janë të njëjtat gjëra, të njëjtat pretendime, të cilat i kemi hasur edhe në momentet e tjera procedurale, siç kanë qenë njoftimi për përfundim hetimesh, kërkesa për dërgim për gjykim, apo dhe qëndrimi i mbajtur në seancën paraprake. Zoti Skënderaj, ne kemi trajtuar këtë çështje edhe me avokat të tjerë, me njohës mjaft të mirë të ligjit, edhe jo të përfshirë drejt për drejt në çështje, pra duke qenë avokat mbrojtës që të kenë edhe një mbështetje të posaçme për ata që janë nën akuzë. Theksohet vazhdimisht çështja e hetimit, e thellimit të hetimit nga ana e prokurorisë së posaçme. Pra, sa përtej ka dalë nga kallëzimi i fillestar? Unë nuk është se shofë në një thellim të organit të akuzës përsa e përket kryerjes së hetimeve. Si që thash, po themi dinamika e hetimeve ka marrë spunto nga disa kallëzime të disa subjekteve politike, mandej është regjistruar si procedim penal dhe prokuroria mandej ka administruar njësër aktesh shkresore, dokumentacione, duke filluar që me momentet e para, po themi, kur ka filluar procedura, vendimi i Këshillit Bashkisë Elbasan për shpallin e emergjensë mjedisore, pasa gjithë procedura, po themi që ka evoluar në halkat e organeve të administratës shtetërore. Nuk është se shofë në një gjithë të re, po themi, në konkluzionet e prokurorit. Fabula dihet, pra pretendimi i prokurorisë dihet se cili është, pretendimi cili është bërë publik. Prokuroria pretendon që këtu është konsumuar fillimisht një vepër penale e shpërdorimit detyrës, pra si pas pretendimit prokurorisë nga ana e komisionit për dhënim koncesion të implantit Elbasanit në bashkëpunim, thot prokuroria, me ish-ministrin e mjedisit, është konsumuar vepra penale e shpërdorimit detyrës. Mandej është hedhur tek pjesa e shoqërive tregtare, ku si pas pretendimit të prokurorisë, po themi, administrator dhe këtyre shoqërive tregtare, por jo vetëm, kanë konsumuar disa vepra penale, që dijen, po themi, pretendimi është që ka, si pas prokurorisë, ka dy
ose kërkohet deklarim fajtor për dy akuza, për korrupsion aktiv dhe për pastrim të produkteve të veprës penale. Pra kjo është, po themi, në linja të trasha pretendimi i përfaqësuesit të akuzës në çështjen konkrete. Ndërkohë, nëse ndalemi tek kjo e dyta, pastrimi i produkteve të veprës penale, ku e mbështet prokuroria posaçërisht? Pra, edhe nëse flasim për burimin e parave të përdorura, gjithmonë sipas pretendimeve dhe akuzave që kanë ngritur SPAK. Shikoj, ne në rastin konkret, themi burimet e financimit të përdorura për impiantin e Elbasanit kanë ardhur nga dy rrugë, që rruga e parë është një kontratë kredie dhe rruga e dytë është rruga e nga ana e buxhetit të shtetit. Për mendimin tonë, këtu nuk mund të flitet për pastrim të produkteve të veprës penale. Madje nga ana e prokurorisë, po themi, shkohet më tej interpretimi, pra kërkohet deklarim fajtor dhe i personave të tjerë cilë nuk kanë ndonjë ngarkesë apo përgjegjësi ligjore në administrim të një shoqërie tregtare. Për shembull, siç është hedhur mediatikisht, është bërë publike, është hedhur koncepti i apo kuptimi i pronarit faktik. Për mendimin tonë është një interpretim jo i bazuar, po themi, nuk parashikon literatura juridike term pronar faktik, vetë ligji për shoqëri tregtare parashikon se kush janë, po themi, administratori, ortakët e një shoqërie tregtare, e kështu me radhë. Kështu që është një term i huazuar ndoshta nga literatura ndërkombëtare apo për mendimin tim është një gjë ndet origjina, pse për mendimin tim është një interpretim i sforcuar i bërë nga ana e prokurisë posaçme për të ngarkuar me përgjegjësi penale individ veçantë. Domthonë, ky është perceptimi im nga leximi apo konsumimi i materialeve të prokurorisë. Të thuash tani që X i pandehur është pronar faktik për shkak sepse ka 1, 2, 3 maile dhe për shkak se ky është pronar faktik, ky ka kryer veprën penale të korrupsionit dhe pastrimit të produkteve dërës penale, është interpretim që nuk përbën sens. Pse e them këtë? E them këtë për shkak sepse ne në doktrinë, në jurisprudencë, për të mbajtur përgjegjësi, pra parashikohet që apo arsyetohet që për të mbajtur përgjegjësi për një vepër penale, duhet të kesh kryer një veprim të anës objektive. Dhe kur themi veprim të anës objektive, do të thotë duhet të kesh kryer, të kesh shkuar, po themi kujdo, në bankë, të kesh firmosur një faturë, të kesh autorizuar dikë që të shkojë në bankë dhe të lëvrojë paratë. Nëse nuk ka një veprim të anës objektive, si mund të mbash përgjegjësi penale për korrupsion e mandej për pastrim të produkteve të veprës penale? Kështu që nuk përbën sens. Kjo punë është, nëse mund ta themi më thjesht, të akuzosh dikë, për shembull, po e marrim si rast, se ka kryer vrasje për shkak sepse prokuroria di që ai ka pasur një konflikt me viktimën, por duke mos administruar asnjë të dhënë element fakt ku si është konsumuar mekanizmi vrasjes, a ka gjurmë papilare kështu me radh, nuk përbën sens të akuzosh dikë për vrasje, po e marrim si shembull, duke mos pasur, po themi, një të dhënë konkrete. Pra në rastin konkret, me ç'i lexohet nga apo me ç'i interpretojmë, me ç'a shikojmë ne nga aktet e prokurorisë, këtu ka një prezumim. Pra unë prezumoj, thot akuza, që ti je pronar faktik dhe ti duhet mbash përgjegjësi penale për dy vepra, për korrupsion aktiv dhe për pastrim të produkteve. Ndërkohë, edhe nëse kjo merret e mirëqenë, do duhet të zhvishet për shembull bashkëtuese nga e njëjta akuzë, duhet të lirohet. Kjo është diskutim tjetër, pra nuk kuptohet. Gjithmonë nëse marrin të mirëqenë këtë, kush do të mbaj përgjegjësi penale tash? Pronari faktik apo pronari de jure? Qofse përdorim termin e prokurorisë. Por ajo që unisa për të thënë është, ne kemi një parim, pra në rastin konkret ka një prezumim nga ana e prokurorisë. Thotë ti je pronar faktik dhe ti duhet mbash përgjegjësi penale. Pra, ecet me prezumim. Por ndërkohë ne kemi një parim në procesin penal. Që është parimi i barrës së provës apo thon ndryshe parimi i prezumit pafajësisë. E ka detyrim ai që të akuzon që të provojë akuzën. Po nëse ai që të akuzon nuk të provon
minimalisht një veprim konkret që ti ke kryer, si mund të kërkohet deklarim fajtor? Pra nuk, për ta sqaruar, për ta bërë më të thjesht, nëse nuk e ndërmarr një sjellje, një veprim konkret për të kryer anën objektiv, për të materializuar anën objektive dërs penale, nuk mund të mbash përgjegjësi penale për një vepër penale. Pra, ndaj ne themi që këtu ka po ecet me prezumim. Pra, prezumoj që ke kryer një vepër penale. Ndërkohë që po themi në procesin penal, barrën e provës e ka akuza të provoj dhe t'i provoj gjykatës për te çdo dyshimi të arsyeshëm që X i pandehur ka kryer një vepër apo dy apo tre apo X vepra penale. E qartë, avokat, çështja e inceneratorit të Elbasanit është shurtuar edhe vite më parë në gjykatën e Elbasanit edhe një nga pikat e forta ndoshta që diskutohet apo pikpyetjet në lidhje me mënyrën se si i ka thelluar apo jo SPAK hetimet në lidhje me këtë çështje është nëse kemi të bëjmë me të njëjtin format, jemi në kushtet e gjysë së gjykuar edhe çfarë qëndrimi do të reflektohet më pas nga ana e gjykatës së posaçme. Ky është një diskutim tjetër apo një pretendim tjetër që ne kemi hedhur në këtë gjykim, për shkak sepse në qoftë se marrim përsëri pretendimin e akuzës, instrumentat e përdorura për të kryer veprën penale të korrupsionit, gjithmonë sipas akuzës, janë fatura tatimore. Po këto fatura tatimore janë administruar një herë. Janë bërë pjesë e fashikullit të një çështje, të një dosje gjyqësore, e cila është kristalizuar në një vendim gjyqësor të formës së prerë. Pra, ai vendim sot është në fuqi. Që do thotë, nuk mundet të ecej me hetimet në procedimin e ri, po themi, pa u zhbër një vendim gjykate dhe ishte instrumenti ligjor, kodi procedurës penale ka parashikuar, institutin e revokimit vendimin pushimit. Ta mund të revokuaj vendim, të merresh materiale dhe mandej të vijoj në qoftë se do ishte bërë, po themi, hetimi siç normon kodi procedurës penale. Për mendimin tonë, ato janë gjë të rasti i Elbasanit, apo faktet të administruara pranë provojës Elbasan dhe të materializuar në vendimin e pushimit të gjykatës Elbasan, janë, po themi, gjë e gjykuar. Nuk mundet që tani të gjykojmë rishtas një përsëri për të dytën herë për shkak se kemi një pengesë ligjore. Por që në fakt kjo nuk e ka penguar prokurorinë e posaçme, që thuaj se të njëjtën çështje, me të njëjtat akuza, me të njëjtën dosje, siç e përmendët, ta çoj deri në gjykatën e posaçme. Po, prokurorinë, në fakt ne e ngritëm si pretendim edhe në përpara gjyqtarës seancës paraprake, nuk e kuptuam në fakt, me thënë drejtën, nuk u kuptua përse u procedua me dërgimin e çështjes për gjykim, kur edhe aty ekzistonte edhe mundësia që gjyqtari i seancës paraprake të merrte vendim për kthimin e akteve prokurorisë dhe duke urdhëruar dhe po themi të hetonte në drejtime të ndryshme, një prej të cilave mund të ishte edhe kjo, po themi, në revokimin e vendimit pushimit të formës së prerë të gjykatës së Elbasanit. Megjithatë, ne përsëri jemi të bindur që në rastin konkret faktet janë të njëjta. Pra, edhe pretendimet që do ngrëm, do kemi shumë pretendime në kur të na vijë radha e konkluzioneve të mbrojtjes, por një pretendim. Do dalemi në detaje, por janë thuajse 3 vite që nga momenti kur u regjistrua si procedim penal, çfarë ka penguar SPAK-u në vlerësimin tuaj që të shkojë në hetime të thelluara në lidhje me këtë rast? Një, unë nuk jam prokurori për vëzë posaqme, por ajo që shofë është... është që është komplekse, paku, është neglizhuar, të farë, apo për shkak të presionit, dana, kam betur në kalzimin fillestar, si pas mund të jenë të gjitha, asaj që ka kanë depozituar subjektet mund politike. Mund të jenë të gjitha këto, po themi, pretendime, po themi, por nisëm nga fakti që ishte një kohë gjatë, ishte pasur ose është konsumuar gjithë kohën e është marrë gjithë kohën e nevojshme për të hetuar një çështje, sidomos të këtij karakteri apo dimensioni dhe ekzistojnë gjitha mundësitë që nga ana e prokurorisë të kryeshin veprimet hetimore, procedurale e kështu me radhë. Në fakt ne e kemi thënë edhe një herë tjetër ndoshta këtu që
këtu ka një problem, domethënë problemi këtu jo në këtë çështje, por në pjesën ndërmuese të çështjeve që këtu caktohen masat e sigurimit pa u pyetur një herë personi ndaj të cilit caktohet masa e sigurimit. Minimalisht merre një paldeklarime, të sqarohet pozita dhe mandej nëse prokuroria në çdo lloj çështje pretendon që ka konsumim të veprave penale, mund të drejtohet me kërkesë gjykatës, por nuk bën sens që të vraposh direkt me njëherë tek kërkesa më ekstreme për mas kufizim lirie, se që është masa e arrestit me burg. Do me thëmë, shu që nuk e kuptojmë, i të të jemi këtu, po temi këto janë debate që ne kemi në praktikë. Ka një tendencë në fakt edhe për çështje gjykimi apo për çështje procedimi që janë edhe me vlera të ulta, se çështë para pak ditësh rasti një 27 vjeçari që humbi jetën në prokurori. Prokuroria kishte kërkuar në fakt gjendje arresti, mas arresti për të, ndërkohë për shkak të problemeve shëndetësore ai humbi jetën. Kur në çështje që ngrihet është vazhdimisht po shkohet, po konsiderohet si mas primare, kryesore pikërisht arresti për të pandehurit e të gjitha çështjeve përpara se të shqyrtohen të gjitha masat e tjera të sigurisë që mund të jenë më të volitshme sipas rasteve respektive. Kjo është prirja e organit të akuzës, do thoja unë, drejt masës, drejt kërkimit të masës më të rëndë sigurimit. Po pse? Pse ka këtë qasje akuza shqiptare? Po, kjo në fakt do ka nevojë për studime, do thoja unë, megjithatë nga hulumtimet apo dhe studimet që kemi bërë, apo dhe praktika, apo dhe doktrina që kemi konsumuar. Kjo është një qasje apo një prirje tendencioze, për shkak sepse prokurori, normalisht në qofë se shkon me kërkesën më ekstreme, është komod. Në qofë se shkohet me një kërkesë më të butë, apo me një masë sigurimi më të butë, aty pastaj fillojnë pse shkoj me këtë masë të lehtë, tu kemi një problem që këtu gjyqet përgjithsisht na i bëjnë edhe media, gjyqet popullore. Gjyqet popullore, domethënë është një tendencë kjo e përgjithshme që ne e shohim, siç më drejtë thatë ju, që edhe për fakte, për vepra penale të atribuara për vjedhje, akuzohej ndjeri se nuk jeton tash. Për bën sens, domethënë që të shkosh me masën më ekstreme e sigurisë. U ndërkohë ne e kemi të shkruar. Apo për personazhe si çka kjo çështje? Apo dhe për personazhe si çka shumë. Në këtë çështje ju keni ka edhe antar të komisionit për të dhënës koncesion, që të cilët akuzohen për vepër penale shpërdorimi detyrës. Është një vepër penale, i themi ne, që mund ta konsumoj kushdo. Është një vepër penale e cila është shumë e gjerë në siç është shkruar kodi apo dhe referimi që bën neni 248 i kodit penal në ligje të veçanta, po themi. Ajo që do thoja unë është që ne e kemi të shkruajtur të zezën të bardhë në kodin e procedurës penale një parashikim apo një postulat ku thuhet arresti në burg mund të vendoset vetëm kur çdo mas tjetër është e papërshtatshme me nevojat e sigurimit. Që do thotë vetëm nëse nuk, po themi, përputhet me nevojat e sigurimit masat më të buta, atëherë mund të shkohet tek masa më ekstreme e sigurisë, siç është arresti në burg. Nuk zbatohet. Përgjithsisht, nuk zbatohet këtë dispozit. Konkret ju rezulton që është shkuar drejt për drejt tek masa që do duhet ishte e fundit. Po, në vlerësim. Në këtë çështje po, në këtë çështje siç e thash është shkuar jo vetëm për persona të cilët dyshohet se kanë kryer disa vepra penale, por dhe për personat antarë të dhënës e komisionit për dhënien koncesion për shpërdorim detyre, domethënë dhe në këtë rast është, po themi, është kërkuar dhe është caktuar sepse masat e sigurimit caktohen me vendim gjykate, pra është prokurori i cili bën kërkesë gjykatë dhe gjykata nga ana tjetër, në thom këshillimi merr vendim për pranimin ose jo të kërkesës për caktim masë sigurimi. Do të thotë kjo është procedura e qartë. Edhe një javë avokat dhe mbrojtja do duhet të paraqesë konkluzionet përfundimtare të saj në lidhje me rastin, pra me inceneratorin e Elbasanit. Ju jeni gati edhe cilat janë pikat e forta ku do ta mbështesni mbrojtjen atë? Po, ne besoj se do t'i arrijmë deri në datën 1 për të bërë konkluzionet përfundimtare ashtu siç duhet. Pretendimet tona do të jenë në disa dimensione. Së pari, ndodhem përpara faktit të një
çështje, siç e tham pak më parë, një çështje të gjykuar, përpara një vendimarrje gjyqësore të formës së prerë, dhe nuk përbën sens që të deklarosh fajtor apo po themi të shkohet më tej çështja duke i rigjykuar përsëri për tindat fakte, për shkak sepse siç e kemi, siç e thash pak më parë, po themi faturat tatimore apo instrumentat e përdorur sipas terrorizmit për të kryer këto vepra janë administruar një herë në një çështje të mëparshme. Dhe ka një vendim gjykate. Dhe ka një vendim gjyqësor të formës së prerë. Nga ana tjetër, aty ka dhe probleme parashkrimi. Për shkak sepse po themi edhe nëse merret po themi i mirëqen pretendimi i prokurorisë që Qenkër ka kryer korrupsion, atëherë këtu diskutimi është kur është konsumuar kjo vepër penale, pra vepër penale korrupsioni. Është konsumuar në momentin kur ishte duke u dhënë koncesioni, apo është konsumuar në momentin kur janë prerë faturat patimore. Pra ky është një pretendim tjetër për sa i përket parashkrimit të ndjekjes penale. Pretendim tjetër do jetë me ajo që tham pak më parë. A ka në raste të pandehurve të caktuar individualizohet ndonjë veprim konkret i anës objektive për kryerje të veprës penale? Mua më rezulton që nuk ka. Në rast një të pandehurit aty, nuk ka, po themi, një veprim konkret ku ai, po themi, të ketë faturuara, lëvruar para në shoqëri të dyshuara se i përkasin bashkë të pandehurit tjetër. Pra nuk përbën sens që ne të marrim përgjegjësi penale një person vetëm për shkak sepse hidhet teza që është pronar faktik. Ky është interpretim që bëhet, pra është interpretim që bëhet për të mbajtur në këmbë, po themi, akuzat. Po nuk përbën sens. Siç e thash në shembullin e pashëm, nëse nuk individualizohet një veprim konkret, si mund të bash përgjegjësi penale për një vepër penale? Pra këto do të jem, do thoja unë, deri në këto momente, tre shtyllat e pretendimeve tona në konkluzionet tona të seancës së ardhshme. Por ndërkohë nga ana tjetër kemi SPAK e cila pra prokurorinë e posaçme që ka paraqitur edhe gjatë konkluzioneve përfundimtare duke kërkuar edhe dënimin, masat respektive që ne kemi përmendur janë 57 vite gjithsej, sigurisht të pandehurit nën prej tyre kanë kërkuar edhe gjykim të shkurtuar. Por ju keni konkluzionet tuaja që do t'i paraqisni në një qershor, siç u thatë, dhe pikat kryesore i prekët në këto momente. Po çfarë mendimi keni në lidhje me qëndrimin që mund të ketë gjykata e posaçme në një rast të tillë? Shikoni, nga një anë pretendohet fajësia për disa akuzat të listuara, nga ana tjetër ju theksoni se janë kryesisht të pabazuara të gjitha pretendimet e SPAK. Ne kemi kërkuar gjykim shkurtuar, por më lini të sqaroj, më lejoni të sqaroj që kërkimi për gjykim shkurtuar nuk do thot, po themi, pranim fajësie. Unë me gjykim shkurtuar kërkoj të gjykojmë në gjendjen që janë aktet. Dhe vetë praktika jonë parashikon mjaft raste ku edhe me gjykim shkurtuar merret pa fajësi. Pra nuk është se, po themi, u bë kërkimi për gjykim shkurtuar dhe u pranuan nga gjykata. Po, në nivel ekspertësh ka kuptohet, dhe, por për qytetarët pranimi ndonjëherë i gjykimit të shkurtuar. Nuk është pranim, domethënë, gjykimi i shkurtuar nuk është pranim fajësie. Merret edhe si pranim i fajësisë. Nuk është pranim fajësie, madje vetë dispozita procedurale penale e sqartëson, po themi, rastet, po themi, kur gjykata edhe me gjykim shkurtuar mund të jap pa fajësi, pra nuk përbën para gjykimit. Ka pasur deri tani raste të tilla në gjykatën e posaçme? Në djenin që të jenë dhënë pa fajësi. Këto kohë pa fajësia është një term i cili është nuk është se po e dëgjojmë shpesh për shkak të reforma në drejtësi. Ndryshme. Procesi vettingut ka një ndikim në këtë aspekt? Tu janë gjitha, po themi. Tu janë mund të fusësh gjitha, domethënë ne përgjithsisht jemi një shoqëri e paragjykuar ndaj pandehurit, pra i paragjykojmë të pandehurit. Pra shoqëria jonë është një shoqëri e cila është tepër paragjykuese ndaj personit që shikon atje në sallë të gjyqit mbas xhamave apo mbas hekurave, po themi, ka një tendencë paragjykuese, po themi, nga ana e gjykatave për të dhënë pafajësi. Do të kjo është një ulumtim, mund të aksesoni dhe statistikat e viteve të fundit që janë publike në dinin time pranë gjykatës të posaçme apo pranë çdo lloj gjykate, ku përgjithsisht pafajësit janë
janë me gishtat e dorës, do thoja unë. Me gjitha dhe ne i mëshojmë fort që në rrasin konkret nuk ka vepër penale dhe qështja duhet pushohet. Përshka, sepse ato arsyet që shpjeguam pak më parë, po themi nuk përbën sens që të mbash përgjegjësi penale, për shkak sepse nuk e kryer një veprim konkret të anës objektive, të veprës penale. Ky është pretendimi jon, pastaj duhet të gjykata. Do të marr shumë kohë ky proces për shitja e konkluzioneve, do të jetë mundur brenda datës 1 siç është përcaktuar apo duke qenë shumë të pandehur, do të marr disa ditë, si e parashikoni ju? Po aty janë dijenin tim janë diku te 11 apo 12 të pandehur së bashku me shoqëri tregtare dhe praktika e do që fillohet me radhë, do më thënë, fillon avokat, përfaqësuesi të pandehurit të parë, kështu me radhë, kështu që kjo varet nga koha që do marrin dispozicion çdo mbrojtës në lidhje me konkluzionet përfundimtare të pandehurit apo të pandehurve që ai përfaqëson. Kështu që mund të marrit edhe disa seanca konkluzionet e mbrojtjes, po themi mund të shkojnë disa seanca. Varet nga koha që do të marri gjithë se cili prej nesh, prej mbrojtësve, përse përket parashtrimit të konkluzioneve tona për para gjukatës. Ndërkohë, gjukata e posaçme do të marrë disa ditë për shqyrtimin edhe të konkluzioneve tuaja, duke qenë se të spak ka pasur tashmë është takon e mjaftueshme, kjo varet, afro 2 javë deri në paraqitjen e konkluzioneve të mbrojtjes. Kjo varet nga ana e gjukatës, si ta çmoi gjukata. Gjukata mund të marrë vendim edhe pasi merr konkluzionet e fundit të mbrojtësit të fundit dhe mund të rrihet për vendim. Nuk është se në qoftë se çështja është komplekse, gjukata mund edhe ta shtyj, po themi, shpalljen e vendimit. Kështu që varet nga rregulli, do që gjukata të rrihet më një herë në dhomë këshillimi për të marrë vendim, pasi administron konkluzionet e gjithë mbrojtësve dhe mandej të rrihet në dhomë këshillimi për të marrë vendim. Diskrecioni është i gjukatës, po themi që të vendos nëse do ta marrë vendimin atë ditë apo të shtyj vendimarrjen për një datë tjetër. Avokat, faleminderit që ju kishim në zona 0 dhe për gjithë informacionin e përcjell. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.